pari për shëndetje dhe mirësi gjetëm. Para 12 vjetëve, kur kena luë, ka qenë situata komplet ndryshe. Mas pari për lejtarëve kanë qenë shumica vendor, edhe kena pas vis një lejtarë të huj, edhe kushtet jenë kondryshe dhe për ekipe tjera, po presioni ka qenë i njejtë për luën e 5. Na e na konë ma pak presion për shkak se na konë si Musafer, ndërsa Prishtina a pas presionin e Shikuzve. Këtu 3 vitet të fundit na kena konë të gjitha finalet. Realisht me këshirë 2 vitet e fundit nuk mundur me qëtë që nuk kanë qenë sukseshme. Kemi pas trofej të fitume të kupës, super kupës të Ligës Unike, në barkontare. Mirë po Mitrovica me pa dorim që shta dhe presidente për të këtë titullin e kampionit. Edhe normal momentin që na shkoj lojën e 5, nuk mundur me thonë që se kena mendu edhe ato, për shkak se Yllin ka kalu lojtë mirë, është pregadit maksimalisht, po besoni që në mrenda frymës të klubit, në mrenda familjes tonë, klubit basketbolit të Trepçe, a jemi konë të bindën që ja ka ardhë ku hajon. Edhe ka mu shpëgu mundi njerëzve që ka mbohë shumë për qytetin e Mitrovicës për klubin tonë. Edhe normal na Ylli zakonisht ka startu gjithmonë lojtë ma mirë se na, përshkak se na sa ja kam posë freskine dhe jenë konë ma në komoditet në lojnë e 5 i dëmës, përshkak se kam posë presioni ka qenë të na, jo të ata. Po me kalimin e kohës, normal Yllit ashtë mëstin shumë detaj e dim që ka pos pak probleme me rotacion edhe me lodhjet lojtarve. Ne kena prit momentin e thyrjes të Yllit, po normal edhe në maksimumin edhe loja më vendos në momentet e fundit. Okay.